Familia Murati në shullas të Kurbinit prej 4 vitesh prej lajmet për rindërtimin. Banesa e tyre u dëmtua nga lëkundjet e forta sismike të 26 nëntorit 2019, ndërsa 6 muaj më parë u shem për t'i hapur rrugë rindërtimit, por puna ende nuk ka nisur. Të gjendur në kushte të vështira, 5 pjestarit e familjes Murati edhe dimërin e 5 do t'a presim pas strehës. Kontejneri është banesa e tyre prej vitesh, por tashmë, prej muajsh, nuk marrin më as bonusin e qeras. Mas 4 vitesh të tërmetit, akoma banorët e Kurbinit jetojnë në qiell të hapur. Gjysmën e shtëpisë mu ma ka shem tërmeti dhe gjysmën tjetër ma ka shem shteti. Kam jetu 2 vjet e gjys në çadër. Shikoj kam rrobaton. Shifti frigoriferin. 4 vjet në qiell të hapur. E zonja e shtëpisë Dëshira Murati e ka humbur shpresën për rindërtimin e shtëpisë së tyre. Për ne ka qenë shumë e vështirë. Vetëm falënderoj shoqatës, se shoqata na ka ndihmuar për shtetin zero. Sin kushtet e vështira janë ku janë dhomat e ngushta, kur s'ke ku të gatuishesh, e ti e pengu të gatu për jashtë. Bashkia Kurbinit ishte ndër zonat më të prekura nga tërmeti nëntorit të 2019-s, i cili la pas tre rreth 2000 familje. Aktualisht më shumë se gjysma e tyre kanë hyrë në shtëpitë e reja, ndërsa procesi i rindërtimit vijon.